Zymtësisë së dimrit në Shkodër ju dha ngjyra nga festa e karnavaleve të cilat nisën këtë të premte për të vijuar për 3 ditë me radhë. Qindra qytetar festuan në rrugët e qytetit me maska veneciane dhe kostume shumë gjyrshe. Zbukurime të shumë gjyrshe nuk munguan as në rrugët dhe sheshet e qytetit. Festa u përqendrua në teatrin Migjeni, ku janë të vegjilit që tregojnë atmosferën dhe gëzimin e tyre duke dhënë edhe mesazhe me veshjet e tyre. Demek si liçeni halin me torinat, gazeta, për shembull shishe, kanoçe, gjona. Po, për riciklim. Dita është një eksperiencë të paharrueshme. Për organizatorët karnavalet në Shkodër ka një histori dhe traditë veçantë që nisin prej vitit 1864. Karnavalet tradicionale në qytetin e Shkodrës janë gjithherë me karakter thumus ose gjujtës të tmetave dhe dobësive që bëren gjatë gjithë vitit. Por mos harrojmë edhe të vlerësimeve pozitive, jo vetëm thjesht negativiteteve. Marrja në administrim të karnivaleve nga bashkia qytetit ka sjell pozitivitetet jashtë zakonshme. Por ama kam edhe një grem që lidhet me pyetjen që më adresoni ju. Grem që është ky. Deri vjet na kena shpreh lirshëm çdo gjë që kena dorë për shpreh për realitetin e prezantuar. Ndërsa simit nuk kena krejtësisht të lirë për këtë. Dy ditët e para janë dedikuar fëmijëve të shkollave të qytetit, ndërkohë që e diela premton një spektakël më vete me karvanin e karnavaleve që do të përshkojë rrugët e Shkodrës. Ndërkohë që pasdite do të bëhet edhe djegja e dordolecit që simbolizon djegjen e fenomeneve negative, duke pritur ardhjën e stinës së pranverës.